Ish guvernatori Erdian Fullani në seancën e fundit gjyqësorë administrative, para shpalljes së vendimit nëpërmjet avokatës mbrojtëse Erinda Ballanca, kërkon rikthimin në postin e guvernatorit dhe antarit të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Këtë kërkesë Fullani e paraqiti së bashku me kërkesën për dëmshpërblim moral prej 15 milion lekësh dhe përfitimin e pagës bruto, si guvernator dhe antar Këshillit që nga dita e shkarkimit 18 shtator 2014 deri në riemërimin e tij në rast se do të pranohet nga gjykata. Vet Fullani nuk ishte i pranishëm në seancë ndërsa vendimi për këto kërkesa u la për të shpallë më 2 qershor 2016. Për avokatin shkarkimi i Fullanit ishte thjesht politik, pasi ai mori pafajsinë në të gjitha shkallët e drejtësisë dhe bazuar në këtë vendim pafajësie, ajo kërkon që gjykata administrative në rast të pranimit të padisë të detyrojë bankën dhe kuvendin të publikojnë vendimin e gjykatës në portalet e tyre zyrtare, siç bën në njoftimet për shtyp kur e shkarkuan. Ndërkohë, përfaqësuesit e kuvendit dhe bankës kërkuan rrëzimin e padisë me argumentin se nuk ka patur asnjë shkelje procedure në shkarkimin e ish-guvernatorit. Fullani u shkarkua 2 vite më parë pas skandalit të vjedhjes së thesarit të bankës në vlerën e 713 milion lekëve, por edhe pse u akuzua për shpërdorim detyre, ai mori pafajsinë nga drejtësia shqiptare.